janë më të informuar shpesh se ata që jetojnë këtu. Ajo që thua ti, kryetari i bashkisë Tiranë, dikush që është në Vermosh, dikush që është në Vermosh e di Tiranën fushë me lule. Ti e heqim drejtën për të votuar atje. Pa i voton për Vermosh. Po në televizor pra shefa i kryetarit të bashkisë Tiranës, do mbjellën dy pemë kryetarit të bashkisë Tiranës, bëhet lajm kombëtar. Edhe gjithë Shqipëria kudo ku është, që s'ka ardhas hirën dorën Tiranë ai, krijon një perceptim për Tiranë. Ti e heqim dhati drejtën për të votuar se çka i manipuluar. Po ç'është kjo çështje kështu? Është gabim. Do të thonë, ne duhet i heqim këto gogol nga koka, sepse e para nuk është privilegj, që është t'ia japim këtij që është më informuar, atij që është më pak i informuar. E drejta për të votuar vjen është në themel të demokracisë. I informuar apo jo, çdo shqiptar që jeton në Shqipëri ose jashtë duhet të ketë drejtën për të votuar. Dhe ti thua që vota edhe aty jashtë ka të njëjtën peshë, pra. Duhet të ketë të njëjtën peshë. Duhet të jetë e barabartë. Duhet të jetë e barabartë. Absolutisht. Okej.